Av këta OVL-të e PDK-së më qitën mal apet. Kur e nisha dje këtë ngucatin edhe Haradinaj, ka, thash, dola, u çmena, u tranova. E nin Nasimin tu bërtit, jo Albini kështu, jo Albini s'ka shkru letër, jo ka shkru, jo ka çu, jo se ka çu, jo këto hajgare. E u kuku nënë e më thash këqyre. Ro Albini ja ngriti dinjitetin e UÇK-së koxha fort. Po bin këta të PDK-së, këta far OVL-të e PDK-së që janë, se këta nuk janë të UÇK-së, këta e qesin prap për toke UÇK-në. Quhet Nasimi para 2 jave, nuk e di a keni pa, thet këta OVL e UÇK-së, thet më kanë shantazhu e më kanë nuk më kanë përkrah në protestën që ka pas me motora, e anena, e knena, 100.000 fjalë të këqija i nin tu thonë mes veti, e nin atë ngucatin tu folë për Haradinaj zi e terr për ta. Dalin knena, kur i shen televizor tu folë, thu çfarë patriota, këta mos me ta marrë menja. Veç po harrojnë këta, sidomos këta dy që po dalin ma shumë të po folin, në kohën kur është votu gjykata speciale që ka votu Hashim Thaçi bashkë me LDK-n, bosh këta dy individa sipas informacioneve, këta dy kanë marrë ka 200 hektar tokë në qatë kohë, për mos me ba poter të madhe kundra gjykatës. Sot dalin ta gërdit edhe televizionin, ta gërdit thet jo Albini kështu, se ta shkat bëhet këtë fajt i ka Albini. Ta mërmene që Albini e ka votu gjykatën, edhe këta janë, a din me laqet e këta kurrë sen të këqija s'kanë bo. Këta kanë përkrah, me Hashim Thaçin bashkë kanë përkrah gjykatën, tash dalin njëjtit folin, thojnë, jo po Albini, jo po, a nuk u përshën një të së dijes, mos me a përmen emnin me një farzoni si knos, femën po zonin si knos, e ka një, hajt, ku, në unë em, a veç për nraj kanalin, nuk për mëj me dëru, ja, për nuk dëruhen këta, bu, dalin gjithçka, a nemën qasaj gjykatës, i kanë marrë ka 200 hektar tokë i kishin. Tash dalin e shesin patriotizëm, thënë jo pa Nena, jo pa Albini gabim, jo pa Albini nuk ka bo kurgjo. Po ju vetë e keni bo, vetë e keni hongër, vetë e keni bo, vetë e keni dhip këtë punë, tash fajt nuk i ka Albini. Mire me veten, pse e keni votu? Jo fort mirë e keni dit, kush ka më marrë, para se me votu. Për jo se keni besu që mund me marrë Hashim Thaçin, se për këta tjerë të sef kishnia, dhe jo e keni pas golë veç Hashimin mos me marrë. Po gjykata nuk për të vetë. E nita edhe një tjetër një deputet ta gazetar, se në PDK kanë metë veç do si gazetar, s'ka më njerëz normal. Kejt shka janë deputet PDK-s, kejt ishe veç gazetar, gazetar, gazetar. Kur për një edhe aton të full, a po ma gërdit krejt. Po tham, a është a njeri në men o burr, shka full aj, edhe qka akuzon a njeri, Berama që e kam një farë pevaqice, kisha kon gazetari, i famshëm ai gazetari, me CNN-in ka punu ai ngratë. Edhe del akuzon Albinin për sene të kota. Nuk quhet një herë me akuzu vetë vetën që 20 vjet kanë vjedh Kosovën me shki bashkë. E kanë hongër, kanë pije, sa tenderin ja kanë dhonë shkive. E botën bashkë Zenicën bashkë me shkije. E botën gjykatën bashkë me shkije. E botën kufinin e ndajtën anena edhe në 8.000 hektar tokë Malit Zi bashkë me shki. Tanat zeza të mundshme që ja kanë bon këti venit, ja kanë bon këta edhe dalin tash e shojnë Albin Kurtin, se Albini nuk po bëhet sikur këta, ai nuk është hajnë sikur këta. Që ato kanë problemin se këta me çdo kush po mundohen me shti që edhe Albinin me bon hajnë. Po s'bohet i ngrati, se se ka në gjak ai hajnien. Badihava mundohen ta na unë se s'mundi me bon hajnë. Se se ka. Ju tranohej krejt. Evropa mu çu në kom, se Albinin hajt nuk mundi me bo, se nuk është s'e ka n'gjak, nuk vjedh. Edhe për qatë punë, populli 50% e voton, se veç pse nuk është hajn. A, ta kur t'i nin këta, a, ba, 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 ba. Ta merr menja që ku puno me, farë patriote janë këta, e çfarë farë, farë gjenë taft janë ta, ani këta të PDK-s, ani këta të LDK-s, kur e nin atë Hikmete Bajramin, të thonë mu, s'më pengon Lista Serbe hiq, bile pa ta theke nuk muj me bon hiq, tash, ka ardhë puna që shtetin me majtë me shki. Qas bindje edhe të i bindë edhe, edhe njerëz tjerë, të i thonë që qyre na Kosovë e kena shtet pavarun, po pa shki nuk muna me majtë. Propagandën që janë të bon PDK e LDK janë të bon që të i thonë popullit na shtetin tonë nuk muna me majtë pa pas shki në qeveri, pa pas shki në ushtri, pa pas shki në gjykata, pa pas shpi nëpër polici të Kosovës, prokurorë e tana zeza. Deri qëtu ju ka ardhë gjendja që me pru gjykatën. Që është me mëngjes Albin Kurti ta ndreq ditën. Ama i kesh godit keq këta kukavicat edhe pevaqicat me 4 miliard. I kesh qartë krejt, m'i kesh tranu, ngone. Se ky, ky është kingu i kinga. Tejet të rëndësishme kur kemi marrë vendime shumë të vlefshme për të gjithë qytetarët e Republikës në mbledhjen e 273 me radhë. Natyrisht që lajmi i parë është se buxheti për vitin 2026 do të jetë rreth 4 miliardë euro, nga të cilat çereku apo përafërsisht 1 miliard euro do të jenë për investime kapitale. Risi tjetër është edhe paga e 13 për të gjithë punonjësit në sektorin publik. E që të pagën e 13 deshta me ditë këta opozita kukavicat e LDK-së e pevaqicat e PDK-së a kanë ditë a thu çka është paga 13 a me siguri e kanë mësu sot se besoj që se kanë ditë se kur një të vetë se kanë përmend këtë pagën e 13 se se kanë ditë çka është. Pra, kushdo që punon vazhdon. 12 muaj në sektorin publik, me qeverinë tonë fund vitit do ta përfitoj edhe pagën e 13. Por jo vetëm kaq, Jo, veç kaq. është përfshirë edhe zbatimi i rritjes së pagës bazë varësisht nga përvoja e punës, me ç'rast kjo rritje është gjysmë pikë të përqindjes 0.5% për çdo vit përvojë pune e më herët për 15 vitet e para përvoja ka qenë e vlerësuar me vetëm 0.25% për vit. Pra kemi dyfishim të vlerësimit të përvojës së punës në pagën e gjithmbarshme për punonjësit. Kjo pra përkthehet në rritje shtesë Kukavica, për të gjithë ata të cilët punojnë në sektorin publik, gjithnjë varësisht nga vitet e përvojës punës. Në këtë buxhet të rritur të shtetit tonë, natyrisht që parashihet edhe rritje e shpërndarjes dhe rishpërndarjes si aspekt i fort social i programit tonë qeveritar. Përkatësisht kemi rritjen e pensioneve të shtesave për fëmijë, të shtesave për lehona dhe të pagesave për të rinjtë dhe gratë që angazhohen nga superpuna, pastaj kompletim i reformës së asistencës sociale dhe mbështetje të tjera për familjet. I fort për besë. Rrit shtesat për fëmijë 50%, rrit pensionet 150, rrit rrogën mesatare që do të me shku në 500 euro, së ti burr. E vetën më herët ku e morre që e rrite buxhetin 4 miliard, a di çfarë përgjigje tha? Jo, tha unë, tha nuk e kum rrit, tha veç nuk e kum vjedh, tha se më rrit o rrit vet, se këto kukavicat e pevaqicat 20 vjet, gjysën e buxhetit ja qeshin Radojçiqit të i dhonë tendera. Kejt parë gjysa parë të Kosovës shkoshin Serbi. Nëpërmes Radojçiqit e Simiqit të i dhonë tendera, gjysën e tenderave në Kosovë kanë shku, bën e men atje. në Serbi. E ky tha jo, tha unë s'e kom rrit, tha veç u rrit vetë, tha, veç që s'e kena vjedhë, a din. Tash çohen to pevaçkat e tona, a din, ishin çu me sabah, ja nena, ja knena, ama ky jo kall, ky jo, ky jo problem. Njeri o që ky jo sakaton, në dëm shtimes që qenë. Ky jo kall krejt. Ju mundi me thonë shka doni, se gunga është prej tulit, ka të jep shkon. Amo 4 miliard goditje fort për opozitën. 4 miliard e buxhetit. 1 miliard veç për ushtri planifikohen me shti armatim. Shumë S'e di a këta amerikanë pi japin duket pare qashtu veç pi thojnë hajt se Kosova s'mundet me pas aq buxhet madh po me siguri amerikanët i kanë thonë merr burrë një 2-3 milion po t'japëm qështu e blej armatim e sene se nuk është diçka në rregull 4 miliard me ta bo buxhetin me, me, me t'i rrit me shtesat fëmijëve, me penzione, me ato, me këto, me rrogat, rrogën e 13, jo rroga m'u rrit për çdo vit, qysh është me ligj 0.5, nuk e di burrë, nuk e di, shkon ka ban, për besë. Ani kur po dalin ta, ani Ramushi kur po del, po të, të, Albini me Serbinë. Ani Ramushi kur po del, Albini me Serbinë. E me kon me Serbinë ja kish zbrit rrogat, nuk ja kish hyp shqiptarëve. Jo, me, me kon Albini me Serbinë, ja kish ba minus 50%, nuk e kish shku 50%. Ja kish ul. Ama, Ramush, më vjen keq, po larg je realitetit. Veç një po të tham Ramush, ngo mirë bacin, se ty ato dy partitë e mëdhaja, PDK, LDK, Pevaçica, Kukavica, ata janë tu munu me të qitë ty prej lojës, se ata menojnë që krejt ata që të votojnë ty, i votojnë ata. Ty janë tu munu me të qitë prej, prej garës. Ti hala nuk je ka kupton çka janë tu dasht me të ba ata. A ke pa Lima? Vërc vërc si uri, shkoi në LDK, hini në koalicion. Ai e siguroi pragun. Mos mujt me marr tre deputet dy merr. Ti ki me met kërkun hiq as me atën as me fatën. Gjetu dikun, Ramusho, kapo dikun se marove, as pragin s'ki me mujt me kalu. Po mos e lësho shancën e sakatoj pevaçicat e kukavicat. Shancën e ki me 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 qit për toke, që don, që s'don ki me qit vetin, ato dije, se ti ki me met, po nejse ti nashta i ngjitesh LDK-së, se ata tash parti e fortë edhe parti e madhe shumë, e, po mundohen me me gjet pështimin te Fatmir Lima. Tash bane mend ku kanë ra këto kukavicat e LDK-së me gjet pështimin Me një parti që i ka 7000 vota. Nuk shkon më kjo. Nuk hec o burrë. S'mundesh ti me bo lider tu kap me, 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 me partia që i kanë ka 6-7.000 vota. Ja mundohesh me pështu LDK-në Tu bon koalicion me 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 do parti nuk shkon i keni bon këtu manovrime përpara po s'ju kanë hec popullin se jeni mësu ju tu na rrejt që 20 vjet veç për liberalizimin e vizave për çdo muj keni dal secili kryeministër i Kosovës edhe 3 muj e u kry edhe 3 muj e u kry edhe 3 muj e u kry ai s'u krytën kurrë Erdh Albini trap i heki. Jo Pevaçica jo. As jo Kukavica, s'ka kurrë që e mund Albinin. Kot e keni, Albini është king. Ai ju sakaton. Ai ju çmonton. Po del haptas që opozita jonë ka marrëveshje me Beogradin. A po pregaditet. një pjesë e shqiptarëve, 50% ose sa janë këta të opozitës, që të kthehet Serbia qysh o kon para luftës. Ngoni veç çka flitet. Problem nuk e kam listën serbe. Deri në mars. Kur doni ve ju? Deri në mars. Po, deri në mars, deri në mars kalojeni këtu, ndaleni këtë, mos me uzurpu, ndaleni apo doni me, a pe thuni që i ka uzurpu? E keni mundësinë në dorë, ndaleni. Jo, besës. Asnjëherë nuk më tregove pse jo me listën serbe. Dhe nëse sot më thu mu që s'boj me listën serbe, a më siguron mu që pa listën serbe ke me zgjedh presidentin, Presidenten nëse. Jo mor, a do me tregu diçka kështu sinqerisht, unë bash hiç problem nuk e kam listën serbe, unë personalisht si Hykmete, hiç problem s'e kam, sepse listën serbe secila qeveri e ka pjesë përbërëse të saj bazu në Kushtetutën e Republikës së Kosovës. Kushtetutën e Republikës së Kosovës nuk shkruan lista serbe. Nuk shkruan. Shkruan subjekti, i cili ka fitu më së shumti. Por, Dhe kush është? qysh erdhi ky subjekt, qysh erdhi ky subjekt, erdhi si pasojë e procesit të dialogut në Bruksel. Apo? Po është pjesë e pakos së subjektit. Jo pjesë e pakos së Ahtisarit nuk është lista serbe. Bash hiç problem nuk e kam listën serbe. Hiç s'e ka, hiç s'e ka problem. Kjo ka problem veç me Albin Kurtin. Se këta opozita jonë kanë ba marrëveshjet mshef me siguri me Beogradin ose me listën serbe nëpërmes listës serbe me Beogradin që me çdo kusht me kthy statusin e ish Jugosllavisë qysh a kon përpara para luftës nuk din njeri çfarë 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 njerëz janë këta për mu veç gjak shqiptari nuk kanë këta njerëz. A din. E njeva intervistën e kësaj edhe pak ma gat, theke patjetër na duhet me ul e duhet me kthy policien e shkive, duhet me kthy gjykatsat e shkive në Kosovë, patjetër theke duhet me kthy. Me patjetër, domethonë këta veç kanë nis me përgatit një, një pjesë të madhe të popullit, që me thonë që na nuk muna me ekzistu si shtet, pa i kthy policien, pa i kthy shkit, pa i kthy gjykatat, pa i kthy listën serbe, pa kthy me bo qysh e kanë pas bo atë këshilltarin e presidentit Hashim Thaçi, atë shkavin e Udbës, të bijes, e shumë e shumë zavendës kryeministra e kry, kry, çka kanë pas edhe tjera në qeveri që kanë pas ministra e tana t'zezat. Me thonë na, sipas opozitës, sipas tyne shkive të opozitës tonë, pa kon shkit, na shtet nuk muna me pos, se ata duhet me kon me dirigju se këta hajnat kanë hup privilegjet tash, po shihen qartas që ju ka ra makiazhi, se tash po blejna si Turkies edhe të Bullgaries kanë 20 cent. Se s'kanë mo me vjedh, ka ka 100 milion, ka 54 milion, 20 milion, 7 milion. Jo, ju ka ra ajo. Tash duhet me bo marrëveshje qysh me coptu Kosovën ose me kthy në situatën qysh a kon ish Jugosllavi me bo tash vllazërim bashkim prap me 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 shki a din se s'mujn me nejt se gjak shkavi kanë ta për mu ma shumë ka 99.9% ka gjak shkavi një njeri që del haptas thot na duhet me kthy me policie, me ushtrie, me xhandarmerie, me gjykatsa, me prokuror, krejt, me kthy me zor ata, jo me qef, po me zor duhet me kthy. Duhet me kthy në qeverie, duhet me kthy në parlamente, duhet me kthy në të nantë. Se pa ta s'muna na me bo. Kur e nin këtë njeri që është numër 2 i parties, nuk është njeri jet pa koment. Njeri jet pa koment. Qysh del njeri normal, kishe me shkollë është. Pa kon gjak shkavi, me dal me thonë të fjallë, thët, unë s'kam problem me shki, problemin ma të madhe kam me Albinin, problemin ma të madhe kam me Vetëvendosjen, nuk e kam problemin me shki. Se këta në fakt se kanë pas kur, LDK-ja kur problem me shki s'kanë pas. Amo është e dhimshme që tash edhe ta të PDK-s ju kanë bashkangjit LDK-s janë bo të njëjtë. E kjo mu ma shumë tani po më prek se për këta të LDK-s para luftës, e në luftë, e mas luftës, e sot, e nesër, e di çka janë. Amo, qëta të PDK-s, këta patriota të PDK-s, edhe këta udhëheqësat e veteranëve, kur e nin këtë farë gjakshkine, nuk e di a del me thonë mër burrë në fjalë na kush me thonë ka dale bre se ka xhinë bre që kanë luftu e kanë dhonë jetën e janë plagos e kanë hjek e kanë vujt për një liri me pas një liri po ja vesh në lesh i shtin se ata kanë problemin me mbrojt pasuninë, se kanë problemin me mbrojt shtetin, as me mbrojt ushtrinë, as UÇK-në. Jo, se me kon njeri normal ishin çu, bile të paktën qëta shefat e PDK-së, të OVL, OVL PDK-së, me thonë Nasimi, ai tjetri, Mucati, me thonë, kadale Hikmete ku je tu shku, oj Hikmete mori bi, shka lype në Serbi. Po jo nuk dalin, se i kanë bo këtë ka 200-300 hektar tokë, pasuni po, pare po, pse më mërzit për ushtarë, pse më mërzit për UÇK, pse më mërzit për Kosovë, shka e nin ty, ty në për Kosovë? Me kanë të rrish sot në Kosovë, që nuk është i Mitrovicës veriut anena, shka rroknena një pjesë e madhe e shqiptarëve, thojnë, po, s'ka po kurgjo Albini atje, pse e ka shliru, për shka për na vynaj. Midis Prizrenit njëri ka thonë, 70 vetë në Tavolinë, shka na një neve për Mitrovicën. Tash, ku kena mërri na shqiptarët, Na veç me rrxu Albin Kurtin, na jem gjendje dej në Kamaran me ta pru kufinin. Nuk vyn aje, nuk vyn 8000 hektar tokë që e dhatën Malit Zi, nuk vyn anena Maqedoninë që e dhatën një një 4-5 mijë hektar tokë. Ja neve sen s'po na vyn. Që jam pe qesëm Kosovën në pazar edhe kush është ma i fort luftë civile, kush është ma i fort ta don copa copa, edhe pe e shesëm tani Serbijës. Tjetër sa neve s'na ka met me dalë në kryetare e një partie me fol që to fjalë në televizion kombëtar, kishe kombëtar, ta televizion të Serbijës, po ka me që ashtu me thonë, Kjo nuk është normal. Marra, unë vetë vrasje kisha bo me, me dal me fol që ato fjalë e kësajna që i ka fol në intervistën e saj. Është turp është për, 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 po nejse gjak shkav, gjak shkine, gjak shkavi, kur ki, nuk pritet ma mirë. Ja, futja shka dush fol, se s'pri, unë për veti s'pres ma mirë. Pe baj videon për me kallzu nashta dikush që intereson me ngu. Ama ma mirë pe qëtyne gjak shkinjave, gjak shkave që kanë, unë e s'pres, se këta janë gjendje me, me ta dhonë gjysën, jo gjysën, për krejt Kosovën. Dej sa del thet me kthy Serbien në Kosovë, 27 vjet mas luftës, mas çlirimit, çka me thonë tina njeri ma? Nejse ju lodha po e përshëndes, kaloni mirë. Avç na ka kallë ky far peci. Ky, ky ishi i rrezikshëm, ky dul spec e kastravec e tonë, kur i tha Panduri, tha sot jam gjallë, tha, nuk shkoj ato, veç ngone. Ermal Panduri, Po, po i përmend sërish mediumet, dua të lexoj edhe postimin e kolegut tonë Ermal Panduri, ku thotë se i dashur Faton, jam i vetëdijshëm që je në kërkim të një Veç i dashur ai mu nuk mundet me më thonë kurrë. Veç i Mirë, po lexoj ashtu siç e ka shkruar, sepse dua të jem korrekte edhe me edhe me zotin Panduri, sigurisht. Jam i vetëdijshëm që je në kërkim të një armiku. Ngo tjetrën, ngo tjetrën. Çka e di, sa të jam gjallë nuk ja lexoj asnjë postim Ermal Pandurit. Mirë, po unë dua të jem korrekte me kolegët. Jo, unë po ta respektoj ty korrektësinë, duke dashur me ju respektu juve si medium, e duke dashur me respektu edhe korrektësinë juaj që ju po e trajtoni, a thua si si koleg me korrektësi, unë po ju them që nuk ka shanca unë me hup një sekond me lexu çka thotë Ermal Panduri. Për shkak se unë e njoh ato tash më shumë mirë. Por tash me që edhe e Unë sa të jam, e unë sa të në studio po i them, e unë sa të jam gjallë. Mm, A jam politikë a s'jam politikë nuk e di. Po për aq kohë sa është Ermal Panduri edhe disa kriminelë në Debat Plus, unë nuk marr pjesë sa të jam gjallë as në televizionin Dukagjini e as në emisionin Debat Plus. Mm. Asnjëherë nuk shkoj. E thash shumë shumë postimin e butë paska qenë. Shumë qenka në def, në, në defanzivë. Shumë i rrezikshëm ky. Shumë shumë i rrezikshëm ky. Për besë, ngot. Nuk përjetoj kurrfar, nuk e përjetoj si sulm prej tij. Ngota. Jo, jo, për një nuk, edhe një se është kjo ideja, pushteti po i sulmon nga zorë, kurrfar presioni prej tyne s'ni. Veçanërisht prej Faton Becit, nuk muj, kështu se as si kërcënim seriozisht se trajtoj. Deshta me vazhdu për për shkak të. Veç problemi është jo ministër, se s'ka kurrfar shqetësimi tjetër. Veç qatë shqetësim e ka që ka dry në pare të shtetit. A po nini kriminelat, ka dry në pare të shtetit. Do më thonë, ta nuk jau, s'u intereson puna e shtetit, puna e ekonomisë e popullit e njerit, këta intereson veç pare. Veç pare, se për me janë kriminela. Për me thonë që janë kriminela që ka thonë ai, ky edhe vetë e fakton, veç ngone tash vazhdimin e kësaj videos, ngone që thet e pranon vetë që jam kriminel. Veç ngone këtë farë lirimin të Panduri kjo është. Veç ngone. Hallin, hall, po, çelësin e po, hallin e kam. Si gazetar, taksa që na dahen neve, po na e merr Faton Peci me shëtit me be, atë Audin e bardhë. Se nuk, nuk, nuk po muj me trajtu, po du ka ne po them, hej ka dalë mëse pushteti, po musulmani kështu, po du mu, mu, dyshysh mu tut ka pak, s'po muj e mut, nuk po muj, që, që të me Faton Peci nuk ki që tutesh me ti, Allah. A po as me përjetoj si kërcënim, as po di. A ni çka tha? Tha as nuk e për, për, përjetoj si kërcënim as kurgjo. Faton Pecin. Po çka deshta me thonë në juve se ne kriminel, si ky, si Ermal Panduri, krimineli e ka veç një emën. Kur nalesh edhe mendon se një njeri si ky që nuk i tutet Zotit, nuk i tutet as ligjit, nuk i tutet as njerit, ai përveç se kriminel tjetër sen nuk mundet me konë, se emni kriminel vjen kur është një njeri që nuk e ka frikë as Zotin, as njerin, as ligjin, as shtetin. Do me thonë, ai është gjithçka, veç njeri nuk është. Do me thonë që është kriminel. Edhe ky e fakton me fjalët e veta, thot, mu nuk më frigon. Derisa një njeri nuk ka frikë prej këtyne 3-4 seneve, për mu qaj njeri është kriminel. Edhe pas ka pas drejt, Faton Peci që ju ka thonë kriminela. Se krimineli e ka veç një target, veç paret. Që shenit edhe vetë këtë lirim kriminelin që tha mu tha po më pengon tha veç që paret ata i kanë n'dorë tha për tjetër sen s'më pengon nuk thash unë po tha ky vet tha veç paret tha që i kanë tha se për tjerat mu nuk ma bosh hiç nuk ma nina për ma nuk janë nina atina se krimineli tjetër sen nuk din ai veç paret Ai nuk njeh Zot, nuk njeh njeri, nuk njeh shtet, nuk njeh qeveri, nuk njeh ministër, nuk njeh gjykatë. Krimineli është kriminel, për qatë punë i thojmë kriminel. Se nuk tutet prej kërkuna. Se ai m'u tut ai nuk është kriminel, ai është njeri normal. Krimineli nuk i tutet kërkuna. Po, krimineli e ka një në kry që gjithçka që ban, ai është veç për pare. Po, Hallall i koft Pecit që ju ka thonë taman që duhet me i thonë këtyne farë farë zagarve ngone edhe një herë që i dashur Faton thot. Veç i dashur ai mu nuk mundet me më thonë kurrë. Mirë, unë po lexoj ashtu siç e ka shkruar sepse dua të jem korrekte. U kry veç i dashur jo. Sigurisht, jam i vetëdijshëm që je në kërkim të një armiku. A pe ni. Sa t'jam gjallë. Mirë, po unë dua të jem korrekte me kolegët. Jo, unë po ta respektoj. ty korrektësinë e duke dashur me ju respektu juve si medium e duke dashur me respektu edhe korrektësinë juaj që ju po e trajtoni a thua si si koleg me korrektësi unë po ju them që nuk ka shanca unë me hup një sekond me lexu çka thotë Ermal Panduri për shkak se unë e njoh ato tashmë shumë mirë. Por tash me që edhe e lexu. Unë sa t'jam e unë sa t'jam në studio po i them e unë sa t'jam gjallë a jam politikë a s'jam politikë nuk e di po. E që të nalem. Kur është një njeri që nuk mvaret veç jeta tina prej politikës, edhe mu më pëlqej fort. Unë pëlqej kur tha, sa t'jam gjallë, tha unë, tha nuk shkoj në ato debate kriminale që p'i qun kë krim, kriminela. Kur je i sinqert, je i drejt, nuk ki çka me mshef, po edhe nuk ki çka me lyp në debate të do kriminel për shembull që ju intereson veç parja. Edhe për qëtë fjalim që e ka majt në televizionin TV-në, a TV, a shka është ai televizioni, unë i jap dorën edhe i përkulna një njerit që është i drejtpërsëdrejt. Nuk ja nin a hup vota, a nuk hup, po e thet aton shka ka në shpirt, thet unë sa t'jam gjallë, thet nuk shkoj te Ermal krimineli, e te Lirim krimineli. Ky ju thet direkt, nuk ja nin a hup Mitrovicën, a, a se hup, në hup ky fiton ai tjetri. Po fjalët e tina që i thet ky, mu më lanë shumë përshtypje se pak deputet ka që mujnë me thonë qëto fjalë nëpër televizione, nëpër shkrimet e tyne në Facebook, a në YouTube, a kudo, në TikTok, a çdo kund që ka mundësi. Unë për veti ja shtrinj dorën e tham Albini është një, Faton Peci është numër 2. Gjynah për juve, shpionat që jeni dalë kundra Faton Pecit, se prej me, unë ka bind se është një atdhetar që e don Kosovën, e don vendin e vet, e don Mitrovicën, e don krejt Kosovën. Ama këta hajna tjerë, me nërë me thonë, i portsha, pe dini ku, po nejse. Po ju përshëndes se kaloni mirë, se sa do shkoa mirë, dola, thash hajt pak edhe të hecë edhe pak ajër të pastër, edhe ta baj një video të natyrë se unë jam pak special edhe e kam qef natyrën, e kam qef malin, kam qef tash ndrrimi sezonit, vjeshta, gjethet po bin, një pamje është mahnitëse kur e shef rreth e rrotull vetës çfarë farë çfarë veni është. Po edhe ka pak më marrë me politikë, nuk ka dert, se është normal edhe. Tash na shqiptarë jena, pa marrë me politikë s'muna, e kem në gjak to, s'un rrina. Ju përshëndes krejve, e kaloni bukur deri në videon e ardhshme. More ky Faton, Faton Peci shumë i rrezikshëm, e godet Bedri Hamzën, ama në kurriz i mshona. Wow! Mu më habiti burrë kur, kur pe ni këto, veç ngone. Rrjedhimisht për mu Bedri Hamza, Ngone. prej kësaj fushate, është në top listën e politikanëve ma përçarës. Ha? Edhe është tipik tinzak, Tinzak. që e gjun gurin edhe mshef dorën. Edhe nuk ja fali kurrë. Për qëtë fjallën tinzak, thash hajt t'hi edhe ta kqyri, ta kqyri shka ka deklaru Bedri Hamza para se me ardhë Albini në qeveri, kur a kon ky governator i bankës e ministër i ekonomisë e shka pe di unë. Kur ja, ja qes tash që nga një videon për mas atje, qes, kur një vjet kish pas marrë pagë pa shku hiç në punë atje të vjedh shtetin, ka, ka 3-4.000 euro në mujt, a din, 22.000 euro i kish marrë për një vjet pare kështu të nejt, a din, thaj ke më takojnë, Edhe thash, kur pe ni tash këto Pecin të i thonë që është tinzak, edhe është mashtrus, u mbindi me, taman me fjallën të plot kuptimit që për me është kë mashtrus, për me është tinzak, kë e gjunë gurin e mshef dorën. A keni ni nëpër krejt debatet, e nin të thonë këto, jo po unë nuk e kum votu qatë ligj, jo po unë jam konë kundra qati ligjit. Ma ti je konë qato, ata tjertë të të kanë votu, ti s'ke qu me protestu as kurgjo. Jo, po unë nuk e kum bo, unë s'e kum votu qëtë ligjin, jo, po unë këto s'e kum bo. Jo, mo po ti e ke bo, se në qoftë se ti s'e ke çu dorën, e voton a s'e voton një, nuk çon peshë, se këta ke pas për, me, për mashtrim, që me gjujt gurin e me mshef dorën, që ky është mashtrimi që po ta thet Peci, se dihet, e ke bajt shtafetën e Titës 20 vjet nëpër Mitrovicë, ke ladru me kilometra të poshtë e përpjetë, e tash vjen na shet patriotizëm edhe thet une e njof ekonominë. Po çfarë ekonomie burrë njef ti në pazar Mitrovicës ke punu dhe dhe në dymijtën. Po çfarë ekonomie njef? Për slluqe ke shit o burrë. S'di unë çka mundesh ti me me thonë ma shumë, a nena kënjena jo, po kum bo jo, po s'kum bo. Po jo bre burrë, ngone, çka thet ky, që që palën kë roni. Ngone. Po tash, se qyre, është hera e Ngone. disatë që po e përmendni këto, si, si, si shenjë fisnikërie. Mirë që Po. keni votu kundër, po po besoj këtu do të me shpalos informatën në tërësi. Ah, Pra, nuk është se keni met mangu financiarisht, apo jo? Ngone. Ju, personalisht. Për shkak se keni pas edhe të hyra shtesë prej bankës qendrore. Me ligj, Një 24.000 euro. Por një vit, 24.000. Sa, sa, Ah, shit. Here we go again. Sa ka qenë shuma e pagës në qeveri që e keni refuzu? Nuk ka lidhje, ajo jo, jo, po shumë lidhje. Jo, s'ka lidhje, jo. Prezantohet si fisnikëri. Jo, jo. Ë evitimi i marrjes së pagës me fisnikëri, por çështje ligjit. Jo, po, jo. Që s'kum pas drejt me marr. Po, edhe, edhe, cila është Anit, këta përpare këta cakatojnë. Këta përpare s'lojnë, nuk ta folin da kikin da. 24.000 ka marrë pa konë hiq kryetari i bankës qendrore. Por i ka marrë se i kanë taku me ligj, po thot. Me ligj i kanë taku e pse sa kanë punë kë, kur vje puna me vjedh shtetin, ta nuk pritojnë hiq me letra pa letra, me gjykata pa gjykata, këta cuesin në burrë. Këta cuesin, edhe dalin do që si të latë me flamor ato kuqezi, rrnoft Bedri Hamza. Që hajnë 24 mijë euro i ka vjedh, edhe del hala nëpër televizione, shet patriotizëm edhe thet unë jam kështu, jo po jam kështu, jo po jam ashtu. Po s'munesh me konë burrë fort kërkushi, se qërë vazhdon video e tina. Ngone. Sa ton, a kum pas drejt, a s'kum pas. Hmm. Çka thot ligji? Ligji thot një vjet. Një vjet. Pasi që ti shko kqyre. Jo, mirë, jo, edhe edhe këtë do ta diskutojmë në komision bashkë me Bankën Qendrore. Jo, mirë, nuk, okay, ligji thot, jemi duke folur publikisht. Jo, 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 se për këtë çështje, jo për këtë çështje, jo për këtë çështje. Katastrofë. Shimën e ti në gjykatë. Ah, prej herë që Pse po shpifi? Mirë, që ai ke marrë 24.000. Ai ke marrë 24.000 burr. Janë po cila është shpifja? Është me ligj, cila është nëse e kam marrë kundërligjshëm, unë kam marrë. Edhe i ka marrë 24.000 po thot shpifje, mërë ti pas ke marrë 24.000, njerëz po rrenë, ti veç i ke marrë, ky po thot, a i ke marrë po, e i ku marrë, për shkem të rrejt kur gjo. Që në gjykatë, pse s'pe qënë, mo, a din, është ngane. Ti po shpif, ti ke më përgjigj. Cila është shpifja? Cila? Cila është shpifja? A keni kry mandatin? Po. Jo se keni kry. Keni dhënë dorëheqje. Keni dhënë dorëheqje. A ke dhënë dorëheqje apo e ke kry mandatin? Jo, jo. Nuk e përcakton ti. A, ku ku nane. A flasim edhe për frymën e ligjit. A donim edhe për mandatin. Edhe arsyeja, unë e kam bo ligjin. Si s'e ke bo? Arsyeja, ti Ky e ka bo ligjin. Ti s'ke qenë as punë alo. Jo, po që, jo s'ke qenë, jo, po që, jo s'ke qenë. Po si ke qenë? 2009. 2009 në bankë qendrore. Po, këta ke punu një farë referenti Google diçka. Dy, dy, refer, jo, referent. Jo, refer, referent. Unë është, i pyet, i pyet koleg. Nëse, nëse, jo, nëse flasim për tërheqje të investitorëve, ju e keni një portfolio të tarë të ikjes së investitorëve edhe që kanë protestu. Në mënyrë demonstrative kanë thonë po ikim për shkak të korrupsionit. Kush? Plot. Cili? Plot. Ngone. Prej Telekomit e ma herët e shumë e shumë privatizime me një ofertues. O krejt çka janë tash për tash. Zoti Murat, muj edhe me bo listën me emra. Krejt çka janë të këqija, asnjë s'i përkrahi. A e keni shit, a e keni shit distribucionin për 26.3 milion euro? A është Ngone. Kush e ka shit? Qeveria juaj, 2013-ën. A është shit për 26.3 milion euro? Shiko. A është shit po jo? Privatizu. A është shit? Jo, jo. Me koncesion për 20 vite. A është shit? Edhe tash te aeroporti, a është jo, te aeroporti. A është Nga ne qysh e palën. A është shit për 26.3 milion euro. A e din sa ka qenë fitimi vitin e parë të operimit i KEDS-it, që është shit 26.3 milion euro. A e din? Shiko, jo, a e din? Zoti Murati, që ata tregoj 24 milion euro. 24 milion euro i pas kanë fitu për një vjet. Këta kanë shit 26 milion, ai Aroni ka fitu 24 milion për një vjet. Do me thonë, prej 2013-ës llogarite deri sot ka 24 milion sa pare, afër 1 miliard i pas ka marrë Aroni të mos bo hiç kurgjo. Edhe beso kur pi shoh qëta njerëz në televizor, po më vjen marre ka njëherë edhe me këqyrë televizorin e burrë. Kur pe shoh këto në televizor tu fol, edhe pe di shka ka bon, edhe po quhet e po mbrun do sene, po thet unë e kam e bon kështu, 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 beso e ndrroj kanalin, se po më vjen marre me këqyrë, me thonë, nuk po di qysh me ja spjegu, kur, kur një dishka, kur i din krejt sene çka u bon, edhe ky del e fol, edhe po tutna, po tham, he, mos po gabon, heneze ma shumë, dishka, po më vjen keq prej këtyne njerëzve, kur pi shoh nëpër televizione, pe ndrroj kanalin, po tham, ma mirë mos ta këqyrë, burrë se, a këtina hiç nuk i vjen marre. Tina për veti del, është hiç nuk janë një, nuk i vjen marre hiç. Po nejse sa, sa t'ju shkon qështu, rrnoftë Serbia se këta me Serbien 20 vjet e kanë hangër Kosovën. Sot kanë Serbien ta mrapa këta nuk nalen edhe 50 vjet kanë me konë qështu. Se të fort janë me Serbien. Vetë jo, ama me Serbien janë kogja të forta të opozitës. Si PDK, si LDK. Nejse po e përshëndes njëherë kaloni mirë deri në videon tjetër.